Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e ka nisur takimin e tij në qytetin e Shkodrës në një mbledhje në selinë e PD-s me antarësinë e kryesisë. Fillimisht, kreu i opozitës takoi qytetarët. Basha u prit nga drejtuesit dhe deputetët e PD-s së Shkodrës. Kreu i opozitës, Shëndeti antarësinë e kryesisë të demokratëve shkodranë, ku mungon dhe ish kryetarja e parlamentit dhe deputetja e Shkodrës, Josefina Tupali. Bledhja Bashës në selinë e PD nuk zgjati shumë. Në dalje, kreu i PD i pyetur se kur do shpallet kandidati së djathës për bashkinë Shkodër, me një përgjigje të shkurtër, u shpreh se do të ndjeket procesi, pa dhënë një afat apo emrat e kandidatëve të mundshëm. Sipas proceseve, do të ndjekim procesin dhe shumë shpejt do të dalim dhe ne me emrin e kandidatit tonë. Nga aty, shefi i opozitës bëri një xhiro përgjatë pedonales Koli Dromenu, duke zgjedhur të ecë në këmbë deri tek memoriali i dëshmorëve të 2 prillit. Sa po mbërriti në destinacionin e radhës, Basha u prit me brohoritje nga protestuesit dhe u përshëndet me qytetarët e thjeshtë. Para se të hipte në podium për zhvilluar protestën, kreu i PD vendosi kurora me lule në nder të dëshmorëve të 2 prillit, të cilët u vranë në vitin 1991. Nga aty kryetari i PD është ngjitur në podium për të mbajtur fjalimin në protestën e organizuar kundër qeverisjes aktuale të dyshes, Rama Meta.